Чобо е Марума. Чо он пианиси? Виж текстен ју конген. Ја са ман мој. Po, po nëne i kisha lut adhuruesit dhe adhuruesit e vazimit, antar të shotës që i kemi këtu, në japin pak hapsir, besime dhe dua pak terë. Terë? E toni kjo kong një atmosferë tjetër. Lushen si për
Ei, hutu na kon.
Mirë se vjen gjithmonë gëzona kur dhe të jemi ne. Për një ma. Qeftë ju në shëko të si vitiri, të qyshë si gëzushëm. Si... Ha? Po dhe? Po gëzushëm së është vitiri. Jo, ti të nëheja kështo, ti mes të foli tash. Gjitho ditë vitiria. Miran, edhe une, së më du mi kesh disa kongë, jo kështon të që i kemi këtu po jashtë, oksigenit që këllonë. E këshaknu edhe une i kongë shqip, po se di as turshishtër, as greqishtër. Gëzuar, Miranda Hashon. Kënon ku me ria një lërë zavar
Ska bodde anda marova? Ska moa? Për momentin thuj jo. Miranda, pse mendoj unë që jam i pa fat? Luj lotrej kursën bja ku zho. Bolë që të kom shoqë e ty, e shoqë jam me fat. Po de? Ti nuk kom kje veç muë, shok po ki shumë shok e mi që tjerë. Apo, ma bo ne pak... Kjo lotaria ma kryesore. Te dua Miranda. Miranda Shani. Shka pëtën? Apo a? E kemi na një shoqe të mirë, edhe një këngëtare shumë të mirë, e cila tash ja nisë mu qunë komë, për ty për folja, për din, e cila ja nisë mu qunë komë edhe marë dhe në skenë, është Linda Hakaj, hajde Linda, po mundohemi mi përmbajt pak një freskenari, po jo, si zakonisht në akcejmë hektuar atje, e urime vitiri, Linda. Urime ty edhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Linda do të bëshu pak ma herët, me pushu nëse mundet ma vonë martë, se Linda, që Linda të është s'ka faj, pasha di, a jo thonë femë në cilë botët. Jo, bëca, buri vetë ka faj. Shtu që Linda pret një bebë, Pret një bebë gjatë vitit që edhe pak do të hymë me jetë gjatë edhe burrit i bënd të falla. Faleminderit. Më thonë, dyshër është një, ja? Bastore. Linda, zdoj me të mundu, sa të mundu është me këtë në? Shko për shaqë që të më najdhëmë që kemi këtu të dzeni, që mundu është për që jo, Linda Hakaj. Faleminderit. Shpirti moj, hajde na e donë se